Thonë, profesoresh, e kom pas në mend që detyr, po pa hiri nuk e pas në vazhdu, po në mend je e di. Do më thonë, në matematik, gjithë shka është konkretizim, kërkohet, është procedur, thonë, është proces deri tek arritja rezultatit. Është kërkohet me u po në letër, se qka ti ke mendu që shke dosh me zhjith, prandaj edhe në test kërkohet hapas hapit e zhjith gjithë të detyr. Po mirë, nëse e krasojmë vitin e kalium, sa ka pas të tila, si kanë qenë rezultatet e vitit kalium, dhe që ka pretë nga ky vit? Në këtë rast për rezultateve të atyre që do të marrin pjesë? Besoj që do të ketë rezultat, për shkak se vitin e kaluar ka pasur edhe shumë nxënës të cilët e kanë fituar bursën që të bëhen pjesë e shkollës sonë, dhe tu e pas parasysh këtë fakt, shpresoj edhe besoj fort që edhe këtë vit do të dy fishohet ose tre fishohet ajo. Në këtë rast ka mirë me fol tash edhe për pjesën e bursave, po, me qenë se po besoj që këto janë edhe çmimet e atyre fituesve këtë rast, sepse disa nga... Po, për se cilën klasë do t'jenë tri qmimet e para. Fillimisht, nëse më lejone, kisha dasht me cek që shkolla Zenit është ndër shkollat e para publike në Republikën e Kosovës, se cila është e pajisur me pishim. Pra ndaj edhe në kuadrë të qmime, tri qmimeve të para e kemi vendosë edhe notin. Pra, qmimi i parë, ose vendi i parë do të shpërblehet me shumë monetare prej 50 euro, plus 70% bursë shkollimi, ndërsa vetë fakti kur të fitën edhe bursën e shkollimi do të bëhet pjesë e shkollës sonë dhe notin do të aketë të pak ofizum, që do ditë mundet me shpërcu kur është i praneshëm në shkollë. Pastaj, vendi i dytë do të fitoj 50% bursë shkollimi, plus 3 muaj në të falas. Notin mundet me shfrytëzuar çfar do lloj dite që ai dëshiron brenda 30 ditësh kësaj kohe, dhe vendi i tretë do të shpërblehet me 30% bursë shkollimi plus një muaj natë. Besoj që janë çmime të cilat janë të lëvërdeshme për secilin nxënës, ku me marr në një me marr pjesë edhe njëkohësisht me u shpërbly me këto çmime edhe me u regjistru si nxënës i shkollës sonë, të e ditë që shkolla Zenit përmban një infrastruktur të jashtëzakonshme dhe që i tërheqë nxënësit me marrë pjesë. Këto çmime e thua edhe ti që janë të lëvërdishme në këtë rast edhe për gjitha ta trinjë dhe treja që ndoshta dëshirojnë të kenë një shkollën pak më pa tjetër, të avancuar në këtë aspekt. Edhe... Po ashtu janë edhe për prindrit, për shkak se s'ka më mirë se sa mjalecu pak prindrëve atë përshindje ndoshta të bursës e kështu me radhë, kështu që po pse jo. E keni menduar të jetë traditë, meqense këtë vit po bëhet edhe viti i dytë tashmë që po organizohet, e keni menduar të vazhdoni gjatë me këtë pjesë dhe të bëhet Olimpiada si pjesë tash dhurat veç kom fillu me pa vetin si organizatore të Olimpiadës, po harroj që jë matematicien të kështu të mamë profesoresh, kështu që qa që më ka hynë qef kjo punë, s'kam jo ndalë. Edhe kam përkrojen maksimalet të shkollës, të drejtorisë, komplet stafit, cilët i falendraj, kështu që po kemi me vazhdu këtë tradite dhe vitet e tashme. Në një tarë me tafër të keni edhe përkrojen ndoshta nga institucionet që të bëhet tamam të zyrtarizohet në kuptimin institucional? Pa tjetër, pse jo, është një ide shumë e mirë. Nuk mund të themi që e kemi provu në të shta këto dy vite, por pse jo. Besoj edhe Ministri Arsimit kur është punën tonë dhe rezultatet e suksesin që po kemi, atëherë besoj që nuk do të hezitojt në përkra. Mirë, qka e karakterizon këtë vit Olimpiadën? Dishka më ndryshë që s'ka pas vitin e kaluar? Ka dishka